Bizneset po rrisin rogat, por punojnë po si mungojnë. Të, të dhënat nga Instituti Statistikave tregojnë se vitin e shkuar paga mesatare arriti në 59.500 lek, duke u rritur me 8.4% krasuar me 2020-ën. Në faktorët kryesorë është ajo që e thatë që është paga, por nuk është dhe që ajo është që është tje edhe ambicjes për, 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 për tesë për, për para. Arsueja kryesore e këti hendeku rezulton të jetë emigracioni në shkallë të lartë. Emigracioni e, në Shqipëri prek së fundmi, kryesisht forësën e kualifikuar të punës dhe të rindë. Ndërko si për marsit, si kur më parë po përbalen me flukse të rritura pune, e munges të burimeve njërzore. Sektori në ka nevojë manifakturës, ka nevojë diku 10-12.000 punëtorë, për të përbalu kërkesat që kërkes kemi nga klientët tanë. Por nuk është emigracioni e vetë mja arsye e kësaj problematike. Ndikon edhe e, sistemi arsimor në Shqipëri, ne kemi vetëm 18% të të rinve që vazhdojnë një arsim profesional, që në, është e pa precedent në, në Balkan, ku kemi një Serbi edhe një Kosovë që kanë dikut e 70% të të rinve që vazhdojnë një arsim profesional. Si për dhe ekspertë të tregu të punës, thonë se me këto ritme të emigracionit, brenda një periude dy vjeqare, bizneset mund të gjende në kolaps për shkak të mungesës së punojnësve.